Ua përshëndetje, si kalove shok? Ua besi! Ti si kalove? Mirë, si jove ti? Si jove ti? What's up, gru? Ate që pandofja? Faleminderit, mirë. Ate që flon? Mirë. Po pse futesh? Po fute mërë se ka, është bo leku si data 29 O shkurt për besi. zëtri, unë dal me të prezentu, ty ti më futesh pa prezentim, o zëtri. Ure erdha me kap në i lek mërë se po të them është bo Mi leku. strec mërë, mi strec. Miru pafshin besi. Po i thosha edhe besit që është bo leku si data 29 shkurt, del një herë në 4 vjetë, hajde ta kapim. Kam do oferta për Partinë Demokratike. Bëj replik me çdo individ të mundshëm si shan kryetarin dhe sidomos misin ton Grida Dumën. Bëj replik derisa të m'japin blok sepse jam shumë tip pasarus. Gjithashtu, atë videon si kryetari thot, stop, ju nuk duhet të largoheni, ju e keni vendin këtu, sa bukur e ka bëhet, I them çdo njeriu se ta shpërndajte të paktën 30 persona, sepse nëse nuk e bëjnë, një diçka e mirë nuk do t'ju ndodh. Ofrohem tek kryetari me çmim të arsyeshëm, kuptohet, për tabel shumëzimi, sepse e kam vërtetuar që e di në ditë me shi dhe në ditë me diell. Gjithashtu, bëj sondazhe me porosit kryetarit. Nëse dëshironi të fitoni zgjedhjet, ka vetëm një emër. Ai është Mistreci. Nxitoni për vetëm 8.000 lekë, 8.000 lekë. Falas fare. Vazhdojmë me ofertat për Partinë Socialiste. Shkoj në qendër tek kali Skënderbeut dhe tak bëj një foto me Skënderbeun dhe e postoj në rrjetet sociale dhe shkruaj me digiturën Edi Rama. Me Edi Rama. Të gjithë shmendrin pas kësaj që bëj unë. Dhe këtë veprim e bëj për vetëm 5.000 lekë. Gjithashtu, për Partinë Socialiste, zihem dhe grihem me gjithë ata persona si thonë se nuk kemi mbajtur premtimet, sepse jam shumë tip propagandist. Ju them se nuk është e vërtet se nuk I kemi mbajtur premtimet për ujë 24 orë. Kemi sjell ujë në Shkodër dhe gjithashtu në shumë qytete jugore për 2 muaj rresht 24 orë. Ka shkuar ujti deri në tavan dhe përsëri nuk jeni kënaqur. Por në mandatin e tretë ne do të bëjmë çmos që të ketë jo vetëm 24 orë ujë falas, por të ketë 8 orë ujë normal, 8 orë ujë të ngrohtë, 8 orë ujë me gaz. Ç'e doni ju, vetëm na votoni. Kam dhe një ofertë bonus për Partinë Socialiste. Ofrohem si patronazhist. Falas fare. Ofertë bonus nuk mund të marrim lek për spionim. Vazhdojmë me ofertat për lëvizjen socialiste për integrim. O çfarë rrengut ju punojnë njerëzve këtu. I marr në telefon dhe ju them, nëse nuk votoni për lëvizjen socialiste për integrim, diçka e tmerrshme do t'ju ndodh. E dini si funksionon more? Më kanë super frikë, se ka një herë jam tip se ju kall datën njerëzve. Posedoj si me floku gjithashtu dhe një kanatiere të vjetër të kryeministrit. Ja ofroj zonjës kryemadhi për vetëm 20.000 lekë. Nxitoni. Është super efikase. Premtojmë se do të pajisim çdo familje me nga një patku akali si do ta varin te dera. Dhe në 6 mujonin e dytë, çdo krye familjar do të ketë një kokër hudër në xhep. Falas fare. Për vetëm 8.000 lekë negocioni me mua dhe ua bëj të mundur këtë gjë. Dhe siç ka thënë Dash Shehi, jo çdo kush si shkon majtas apo djathtas është me LSI-n. Ai mund të jetë edhe pianec. Tani mua më duhet të shkoj se duhet me blej një lavatriçe me tash. Do ta blej lavatriçe me ta prek, do ta blej lavatriçe.